në një sal thuren intriga, thuren shpifje, thuren këtu në këto obor të gjelbërt, thuren këngë edhe valle. E shikoni pra se çfarë ndryshimi kemi ne me ata. Por me siguri që edhe ata do të korrigjohen. Pra, duke ndjekur shembullin ton. Po, s'ka dyshim që kur flasim për ata, na vjen pa dyshim edhe për të qeshur. Por dhe kjo është një kënaqësi për ne.